Nesër do të startoj edicioni 2 të festivalit të fëmive i mbështetur nga Ministria e Kulturës, Rinisë dhe Sporteve. Por para qeles e konferences për shtyp që u zhvillua sot, fëmijët e qëndrës kulturore komptare surprizuan pjesëmarësit me një ekspozit pikture të vogël por shumë të larmishme. Eurofest do të zhvillohë dy netrava dhe do të ketë shumë pjesëmarës nga brënda dhe jashtë vendit ton. Nata e parë do të jetë një emocion për të gjithë fëmijët konkurues, për të cilëve do të përzihen më të mirët dhe do të vazhdojnë konkurimin në natën vijuese, ku dhe më i miri do nderohet me çmimin Fehim Ibrahimi. Le të shpresojmë që me veprimtari të tilla vendi ynë do të arritë të ndryshojë imazhin e tij negativ, dhe nëse kjo do të arrihet nëpërmjet artit, do të jetë bukur, por nëse do të arrihet nëpërmjet fëmijëve, do t'i ngollojë akoma më bukur.